Holanda është një vend që e kritikon shpeshherë Shqipërinë, qoftë për krimin e organizuar dhe për trafikun e drogës. Por nga ana tjetër, vetë ky shtet ka probleme të rënda me krimin. Pas vrasjes së një avokatit njohur, aty ministri i drejtësisë Ferd Grapperhaus deklaroi se Holanda nuk është ende një narkoshtet, por rrezikon të bëhet i tillë. Të gjitha alarmet kanë rënë, për politikanët kanë qenë naiv. Pas kësaj vrasje, një sondazh i opinionit sugjeroi se 59% e njerëzve besonin se Holanda ishte tani një narkoshtet, me fjalë të tjera një vend ekonomia e cilit varet nga tregtia e drogave ilegale. Gazetarët më të mirë vendas shkruajnë se duket si ironike që një kom burokratik që u dërgon menjëherë një par lajmërim për taksën e qenve ose gjop për një pagesë të vonuar parkimi, gangsterët i lë të lirë dhe të shtënat në grupe bandash shpërthejnë rregullisht në Amsterdam. Vetëm pas 10 vitesh arriti të shkatërrojë bandën më të madhe, e cila kishte kryer 4 krime tronditëse për gjithë vendin. Ndërsa ekzekutonte dy djem të rinj me Kalashnikov, plumat dilin me rikoshet nga muret dhe vran një nën në sy të fëmijëve të saj. Vun kokën e prerë jashtë një kafeneje të një informatori. Vran të vllajn e një dëshmitari të kurorës. Vran avokatin e tij dhe më pas gazetarin që mbulonte gjyqin. Bosët e mdhenj të drogës në Amerikën e Jugut filluan të dërgonin sasi të konsiderueshme në Afrikën Perëndimore. Droga më pas shkonte në veri përmes linjave të vjetra të kontrabandës nga Maroku dhe të rinjt maroken. Prindrit e cilëve ishin transferuar në Holland kishin ende lidhje familjare dhe rrugë migrimi për të përdorur. Problemi i Hollandës në gjithë dekadën e fundit quhet Ridwan Taji, të vetmin ekstradim që Dubai bëri me holandezët edhe pse nuk kanë marrëveshje. Lufta u fitua nga Holanda pas 10 vitesh, ndërsa e dënuaj me burgim të përjetshëm. Taji fitoi kontrollin e një linje kontrabande dhe filloi të lëvizte kokainë në vend të kanabisit, e cila gjeneroi më shumë para dhe dhunë. Vetëm në vitin 2015 dhe 2019 ai porositi dhe kreu të paktën 10 vrasje, ku edhe vetë ka qenë prezent. Ai saturoi vëmendjen jo vetëm të policisë vendase, por të gjithë policive europiane. Për çdo informacion për të është dhënë një shpërblim rekord në Holland prej 100.000 eurosh. Taji, lindur në 20 dhjetor 1977, është marokeno holandez dhe u bë shqetësimi më i madh. Kur i gjithë shteti u vë kundra tij, tërhiqet për të jetuar në Dubai. Edhe Holanda nuk ka një marrëveshje ekstradimi, por në rastin konkret vendosi të kryej deportim pa kaluar në proces gjyqësor. Vetëm 3 ditë më vonë nga arresti e dërgoi atë në shtetin që kërkoi. Më pas ai u mbajt në New Vosevelt dhe burgu i sigurisë maksimale në këtë shtet, deri në shkurt të këtij viti, ku u dënua me disa burgime të përjetshme. Në shtator 2015, ai vrau informatorin e policisë. Viktima u urdhërua nga policia të dorëzonte informacione për klientët e tij, ku përfshihej organizata e Taçit dhe ky i fundit porositi vrasjen e tij. Kishte plane për të qelluar me bazuk informator. Në 9 maj 2016, vrau një bashkombas që kishte vjedhur dy sasi kokaine. Më 22 qershor, po të vitit 2016, një tjetër antar i organizatës së tij kishte folur për të në polici dhe mbeti i vrarë prej tij. Në të njëjtën ditë, në mbrëmje disa ditë përpara se të caktohej të dëgjohej si dëshmitar në një çështje penale kundër organizatës së tij, vret një trafikant serb. Në qershor 2016, krimblogeri Martin Kok publikoi në faqen e tij të internetit rreth 2 vrasësve të tij besnik dhe kjo e ktheu në shenjestër. Përpjekja e parë ishte në korrik 2016, kur i kishin vendosur një bombë poshtë makinës. Kjo dështoi sepse Kok e gjeti bombën para shpërthimit. Kok vazhdoi botimin duke përfshirë një pjesë më 12 shtator të njëjtit vit. Kjo çoi në një përpjekje tjetër në Amsterdam, po atë vit më 8 dhjetor. Paradite përpjekja dështoi sepse arma u lëkund pa u vënë re, por në mbrëmje vrasja u krye. Më 23 mars 2019 prokuroria holandeze njoftoi se një ish antar i bandës kishte dëshmuar kundër Taçit dhe grupit të tij. 5 ditë më vonë, dy përpjekje për të vrarë vllajën e tij dështuan. Megjithatë, një javë më vonë, më 29 mars 2019 ai u vra. Po në shtator 2019 avokati dëshmitar të drejtësisë u vra në shtëpinë e tij. Kjo u pasi një përshkallëzim i mëtejshëm dhe një sulm ndaj shtetit të së drejtës. 2 vjet më vonë, vrau një gazetar krim. Në korrik 2023, Peter De Vries u vra në Amsterdam. Ai ishte një reporter krimi dhe ishte një i besuar i dëshmitarit të drejtësisë kundër Taçit. Taçi nuk është akuzuar për këto dy vrasje, sepse ishte në burg, por media dhe prokuroria supozojnë se ai qëndronte pas tyre. Pavarësisht masave të rrepta, Taçi arriti të qëndrojë në kontakt me botën e jashtë. 15 dhjetor 2020, FBI njoftoi policinë holandeze se Taçi kishte qenë në gjendje të komunikonte fizikisht dhe elektronikisht me botën e jashtme,
në përmjet një ose më shumë gardianëve të burgut duke u dhënë rrushfet. Policia holandese filloi një hetimi mënyrat se si Taji ishte në gjendje të komunikonte me botën e jashtë. Më 23 korrik 2021, pas vrasjes së De Vries, policia mori lejen nga gjyqtari për të vendosur pajisje dëgjimi për të gjithë anëtarët e tjerë të bandës të mbetur jashtë. Prokuroria vazhdoi të hetonte mënyra të tjera për Taçin, sepse FBI vazhdonte të raportonte se ai kishte komunikim me botën e jashtë. Në verën e vitit 2022, policia dëshifron mesazhe shtesë nga Sky. Mesazhi mes anëtarëve sugjeroi edhe nga avokati i cili u arrestua. FBI ishte në këtë lojë për shkak se ky i fundit kishte komunikim edhe lidhje me Gökmen Tanis, autorin e një prej akteve terroriste të shtënave me armë zjarri në tramvajin e Utrechtit. Sipas ekspertëve holandez, ka edhe shqiptarë të cilët kontrollojnë rrugë të rëndësishme të drogës atje. Por gjithsesi, kryesorët në këtë shtet mbeten absolutisht marokenët. Ta i kanë sjell probleme të rënda. Aq sa në ndonjë moment edhe mediat më prestigjioze në botë, ashtu siç është BBC, thotë se shumë shpejt Holanda mund të kthehet në një shtet gjysmë narko. Mokro mafia është një jargon rrugë. Të rinjtë marokene quajnë njëri tjetrin mokro. Edhe në raportet e policisë kështu shkruhet: mokro mafia. Por nuk janë vetëm maroken. Bëhet fjalë për djemtë rinj që rriten në zonat e Amsterdamit ku turistët nuk shkojnë kurrë. Ata banojnë afër kanaleve të Amsterdamit në zonat më të varfra të saj. Nuk kanë të njëjtat mundësi. Ata janë aspirues. Ata kërkojnë një karrierë në botën e krimit. Sa i madh është problemi holandez i drogës? Holanda ka krijuar në një far kuptimi mjedisin e përsosur për lulëzimin e tregtisë së drogës. Me rrjetin e tij të gjerë të transportit, ligjet dhe penalitetet e tij të lehta për drogën dhe afërsinë me një numër tregësh fitimprurse, ai është në qendrën e dukshme për rrjedhën globale të narkotikëve. Mesatarisht, çdo javë në port bllokojnë 400 kg kokainë. Aty ka klane nga gjithë bota, sepse Holanda është një nga portet më të rëndësishme të tranzitit. Ata e dinë se kushdo që kontrollon Holandën ka një nga arteret e tregut global të drogës. Miliarda e miliarda euro fitohen në tregun e zi të cilat nuk përllogariten dot. Drogat sintetike të prodhura çdo vit në Holandë në mënyrë të lishme arktojnë mesatarisht 16 deri në 20 milion euro në vit. Drogat e tjera importohen nga Kolumbia dhe Afrika e Jugut në 30 vitet e fundit. Sot një pjesë e konsiderueshme e drogave sintetike prodhohen në Holandë. Në fakt, vendi konsiderohet një lider botror i prodhimit të drograve. Pavarësisht se është relativisht e vogël, Holanda është vendi më i madh i transportit detar në Europë. Vetëm në portin e Rotterdamit ka një qarkullim prej 15 milion kontenierësh në vit. Është pothuajse ky efikasitet që e bën infrastrukturën holandeze të rrejse për kompanitë lishme, ashtu edhe për aktorët kriminal. Vëllimi i lartë i tregtisë bën të vështirë zbulimin e drogës midis 10 mijëra kontenierëve, pasi jo të gjithë skanohen në doganë, vetëm ata që e kanë informacion. E në të gjithë këtë lumë droge, edhe shqiptarët do të kishin absolutisht një pjesë të tyre. Policia vendese atje thotë se grupe kriminale shqipfolse, bosnjak, kroat, malazez apo serb, dominojnë kryesisht në shpërndarjen e nivelit të mesëm dhe të ulët, por çdo gjë në bashkëpunim me kriminalët holandezë. Ata kanë një partneritet me ta dhe marrin drogë përmes porteve holandeze. Shqetësim mbeten vetëm automjetet e vogla me armë zjarri, që zakonisht janë Kalashnikov nga Shqipëria, dhe pistoletat ardhura nga Serbia. Që kur holandezët shkatruan grupin më tegër maroken, shkalla e vrasjeve vazhdon të bjerë. 128 njerëz u vranë në 2023-in, krahasuar me 142 në 2022-in. Në 2019-ën ishin 184. Shumica e vrasjeve kryen në Rotterdam dhe Amsterdam. Gjithsesi me një shifër të tillë, Holanda nuk mund të jetë narkoshtet, krahasuar me Meksikën, që ka rreth 12.000 të vrarë çdo vit. Do të shkojmë në Meksikë. Atje ku në fakt, edhe pas zhvillimeve të fundit politike, nuk pritet ndonjë ndryshim shumë i madh. E megjithatë, është një ndër vendet më të tmerrshme në botë. Edhe në statistikat e fundit,
Të nxjera për 2023-in dhe gjysmën e vitit 2024, sërish disa nga qytetet e Meksikës mbeten më të frikshmit dhe më të pasigurtit në të gjithë botën. Korrupsioni qeveritar është një problem më shumë se një shekullor në Meksik. Kartelet e drogës kanë qenë me ndikim në politikën meksikane, duke kontribuar me shumat mëdha parash në fushatat elektorale, duke mbështetur kandidatët e ndjeshëm ndaj rrëshfetit për të mbajtur bizneset e tyre të sigurta. Kjo ka ndodhur që nga fillimi i shekullit të 20. Trafiku i drogës është toleruar aty nga qeveria meksikane. Që nga viti 1929, Partia Dominuese e Meksikës, Partia Revolucionare Institucionale, krijoi lidhje me grupe të ndryshme për të fituar ndikim politik. Mes tyre kishte edhe trafikantë më dhe i droge. Lidhjet midis kësaj partie dhe zotërve të drogës mbështetën një aleancë me trafikantët dhe sankcionuan aktivitetet e tyre. Më pas për çdo qeveri, kjo u bë një aleancë e gjatë. Gjatë viteve 1980 dhe 1990, tregtia e drogës në Meksiku përshpejtua. Përpara viteve 1980, shumica e Meksikës prodhonte marijuanë dhe një sasi të vogël heroine. Kokaina arrinte kryesisht në SBA përmes Bahamas dhe Karaibeve. Pasi Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbyllin rrugët që hynë në shtetin e Floridës, kartelet kolumbiane të drogës krijuan një partneritet me trafikantët meksikan, duke gjetur rrugë të reja për të kontrabanduar kokainën përmes tokës në Amerikën e Veriut. Kartelet e vogla meksikane i u bashkuan kartelit Guadalajara, i cili trafikonte kokainën e prodhuar nga karteli kolumbian Cali, ndërsa zgjeronte prodhimin e marijuanës në zonat rurale të Meksikës. Kur SBA themeloi forcën speciale të quajtur Administrata e Zbatimit të Drogës, e krijoi atëherë edhe për të luftuar jashtë kufive. Zyra e DEAS në Meksik mori burime shtesë për të tetuar vrasjen e agjentëve të saj atje nga vetë oficerët e policisë meksikane të paguar nga anëtarët e kartelit. Hetimi i tyre konfirmoi korrupsionin që pushtoi Meksikën në vitet 1980 dhe 1990. Hetimet tregonin se të korruptuarit ishin oficerët e lartë në qeverinë federale. Është joshse të ndahen kartelet e drogës në Meksik në 6 grupe hierarkike, secili që konkuron për trafikun e tokës. Federata Sinaloa, karteli i Gjirit, karteli Tijuana, karteli Juarez, Los Zetas dhe La Familia janë 6 organizatat kryesore të drogës në këtë vend. Gjithsesi, Sinaloa mbetet karteli më i fuqishëm, dhe jo vetëm aty, por në të gjithë botën. Federata Sinaloa, siç quhet ndryshe në shtetin Sinaloa në veri perëndim të Meksikës, ka operativ në të paktën 17 shtete meksikane. Vitet e fundit, antarët e saj dihet se kanë vepruar në qytete në të gjithë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vet karteli ka të punësuar 100.000 operativ. Leadershipi besohet se rrallë komunikon drejt për drejt me ta, duke preferuar në vend të kësaj të lëshojë urdhra të gjerë dhe të lejojë përgjegjësit për zona të veçanta trafikimi të drejtojnë operacionet e tyre si ekskluzivitet. Për këtë arsye, karteli Sinaloa njihet prej kohësh si një federatë. Meksika është një shtet federal. E në çdo shtet ka një rend dhe siguri ndryshe. Meksika ka në të vërtet parajsat e saj në plazh. Por nga ana tjetër ka qytete ku as policia nuk mund të hyjë dot. Me rreth 12.000 të vrarë për trafikun e drogës çdo vit, Meksika mbetet numri 1 në botë. Çdo muaj sekretariati ekzekutiv i sistemit kombëtar të sigurisë publike publikon informacion mbi krimet e njohura për policinë në të gjithë Meksikën në faqen e saj të internetit. Sipas Agjencisë Statistikore Meksikane, ka patur gjithsej 33.287 vrasje në vitin 2022. Po sipas saj, një vit më vonë, në 2023-in, ka patur gjithsej 30.973 vrasje. Shkalla e krimit të vrasjeve çdo vit është nga 25 deri në 33 për 100.000 banor. Kuptohet, në këto lista janë edhe krimet brenda familjes apo vrasjet e grave, por që në 90% të rasteve, vrasjet janë kryer vetëm për trafikun e drogës. Rrëmbimet, zhvatjet dhe grabitjet e makinave në raportet e policisë janë të pallogaritshme sepse janë shumë të shpeshta. Meksika ka një progres të vazhdueshëm për sa i përket vrasjeve. Në vitin 2012 kishte gjithsej 26.037 vrasje, e që atëherë
numri vetëm rritet. Nga viti 2000 deri në 2020, 480.000 njerëz në Meksiku vranë, por në burg për vrasje kanë shkuar vetëm 30.800 njerëz. Muaji më i përgjakshëm në historinë e saj mbetet maji 2018, me 2530 raste të raportuara të vrasjeve me dashje gjatë muajit, ose 93 vrasje në ditë. Shteti i Chihuahuas është me numrin më të lartë të vrasjeve. Çdo vit parafërsisht regjistrohen gjithsej 1.5 milion krime ndër më të rëndat e kodit penal vendas. Kombet e Bashkuara vlerësojnë se gati 90% e kokainës së shitur në Shtetet e Bashkuara e ka origjinën në Amerikën e Jugut dhe kontrabandohet përmes Meksikës. Meksika është furnizuesi më i madh i huaj i marijuanës dhe burimi më i madh i heroinës për tregun amerikan. Shumica e metamfetaminës së shitur në Shtetet e Bashkuara prodhohet në Meksikë dhe laboratoret e saj, që operojnë në veri të kufirit. A do të ishin këto statistika nëse muri do të ngrihej midis dy shteteve? Ky është një ndër pyetjet që shpesh ngrejnë kriminologët amerikan. Kur thua kokain, të gjithë mendojnë Amerikën Latine. E kur thua heroin, të gjithë mendojnë lindjen e largët. Kur thua kanabis, të gjithë shkojnë në mesdhe, qoftë edhe në Afrikë. Por në Afrikë, si pas gazetarve, ka një narkoshtet, Guinea Bissau. Përpjekjet në Guinea Bissau për të frenuar fluksin e drogës në Europë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë mësuar pengesa të shpeshta. Kulmi ishte në vitin 2020, kur një president i mbështetur nga ushtria mori detyrën. Pak për para se ai të zgjidhej vetë qeveria vendase kreu operacionin Navara, ku blokoi në një magazin 1.8 ton kokainë të fshehur në thas me oriz dhe arrestoi 12 burra me komsi vendase kolumbiane, meksikane dhe portugeze, të cilët u dënuan nga 4 deri në 16 vjet burgim. Ky operacion vendas u përshëndet nga të gjitha agjencitë kryesore të globit si një përpjekje për të hequr reputacionin si një qendër kryesore tranziti për kokainën nga Amerika Latine në Europë. Por ushtria ka qenë me ndikim në Guinea Bissau që nga pavarësia që mori nga Portugalia në 1974. Ajo ka organizuar të paktën 9 grushtë shteti duke lënë shtetin Afrikës Perëndimore me institucione të dobta shtetërore. Disa thonë se kjo e ka bërë vendin një teren pjellor për paronët e drogës. Kreu i marinës, Bubo Na Chuto, është një nga zyrtarët me profilin më të lartë që është dënuar për trafik droge. I përfshirë në disa përpjekje të dështuara për grushteti, ai u përcaktua si mbreti i drogës nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe u arrestua nga trupat e saj në një operacion në Brigjet e Afrikës Perëndimore në 2013. Shefi aktual i shtabit përgjithshëm në këtë vend ishte shënjestra e Deas, por duket se ai nuhati diçka se tregtarët e drogës në det që po e kërkonin mund të ishin agjentët amerikan dhe dërgoi zvendësin e tij që u dënua vetëm 4 vjet dhe pas bashkëpunimit u la i lirë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës të kthehej në Guinea. Lufta e agjencisë amerikane kundër drogës është jetike për të luftuar baronët e drogës në Guinea, pasi disa nga aktivitetet e tyre financojnë gjithashtu aktivitetin militant islamik në rajon. Shpeshherë, Al-Qaeda është pjesë e trafikut fitimprurës, ndaj Guinea është tepër e rëndësishme. Guinea Bissau nuk ka qenë më parë një qendër e kokainës në botë. Kartelet kolumbiane të drogës e përdorën këtë breg të Afrikës Perëndimore, kur Jamaika dhe Panamaja vendosën të dilnin me ndikimin amerikan nga lista e narkoshteteve dhe vendosin rregullat forta duke shtuar edhe policinë në territoret e tyre. Kolumbianët e piketuan Guinea Bissau, e cila në atë kohë kishte fare burgje, kishte polici të dobët, kishte varfëri ekstreme. Efektiviteti i ndihmave të mëdha financiare nga Shtetet e Bashkuara, Bashkimi Evropian dhe Kombet e Bashkuara për të luftuar këtë tregti aty nuk kanë qenë asnjëherë të efektshme. Guinea Bissau është vetëm 36.000 kilometra katror dhe ka një popullsi prej 2 milion banorësh. Është i vetmi vend afrikan i konsideruar narkoshtet. Janë më pak se 1 milion banor dhe për raport me popullsin ka një numër të jashtëzakonshëm të vrarësh. Dhe pse ndodh kjo? Sepse të gjithë kërkojnë një korridor për të shitur drogë. Si
Surinemi është vendi 7 në botë për densitetin e ulët të popullsisë. 4 veta për çdo kilometër katror banojnë aty. I deklaruar si shteti 4 në botë Narcos. Është 170.000 kilometra katror dhe ka një popullsi prej 670.000 banorësh. Ka qenë një protektorat holandez dhe fitoi pavarësinë në 1975. Surinemi luan rolin kryesor në tranzitin e kokainës nga Kolumbia në pjesë të tjera të botës. Pothuajse gjysma e drogës së Kolumbisë do të kalojë nga Surinemi. Imazhet satelitore të agjensive kryesore në botë dhe raportet e policisë midis 2020 dhe 2023 publikuan në lidhje me një rrjet të pisave ajrore të përfshira të palishme dhe zyrtare në Surinem. Kolumbia prodhon afërsisht 60% të kokainës në botë në fillim të viteve 2020. Transporti bëhet në Amerikën Jugore me aeroplan të vegjël, anije peshkimi dhe në ndece. Avionet e përdorur për këtë kanë një distancë prej 200 km përpara se të kërkohet karburanti dhe hyjnë në Surinem kryesisht nga Venezuela. Sinjalet që avioni kërkohet ligjërisht të transmetojë fiken gjatë rrugës për të qëndruar në radar. Avionët mbetën të dukshëm vetëm nëpërmjet satelitëve. Nga një studim i më shumë se 1000 imazheve satelitore u vëzhguan 64 fluturime, nga cilat sinjali ishte fikur në 30% të rasteve. Norma që nga viti 2020 për dërgimin e 400 kg kokainë në Surinem është $150.000. Surinem është pjesë e narkoshtetit që nga viti 1982, kur të ardhurat e regjimit ushtarak të udhëhequr nga Desi Bouterse, u shëmbën dhe në 1986 pati një mungesë financiare për komandët e xhunglës të udhëhequr nga Roni Brunswick. Këto rrethana katalizuan rritjen e rrjeteve të drogës në Surinem. Dhjetor 1982, 2 vjet pas grushtit të shtetit të reshterve, regjimi ushtarak vrau 15 kundështar politik gjatë vrasjeve të dhjetorit. Tronditja ishte e madhe jo vetëm në Surinam, por edhe jashtë. Holanda dhe Shtetet e Bashkuara ndaluan menjëherë ndihmën për zhvillim, pas së cilës ekonomia e Surinemit ra në kolaps. Mbrojtja holandeze gjithashtu pushoi të gjithë mbështetjen për forcat e armatosura të Surinemit. Deri atëherë Holanda furnizonte me armë dhe gjithashtu paguante rrogat e personelit ushtarak. Gjatë kësaj kohe, ushtria filloi trafikun e drogës dhe u vendosën kontakte me kartelet kolumbiane të drogës. Gjatë regjimit ushtarak asgjë nuk ndodhi në Surinem, pa dijenin e Këshillit Ushtarak Kombëtar me Bouterse si njeriun e fortë. Në 1986, kreu i drogës aso kohe, Don Michel, investoi $10 miliard për të ngritur një strukturë për shpëndarjen e drogës në Surinem. Po atë vit filloi edhe lufta në këtë shtet, midis qeverisë dhe komandove të xhunglës. Në më pak se 10 vjet, transporti i kokainës nga Surinemi në Holland mori hovë. Në vitin 1989, një katërta dhe në vitin 1990, gjysma e gjithë kokainës së përgjuar në Europë vinte nga Surinemi, që atëherë është bërë një vend ideal tranzit, sepse interesat e tregtisë arrin nivele më të larta të pushtetit politik të këtij vendi. Pasi fitoi luftën, Bouterse u bë president dhe nga 2010 deri në 2020 mori disa dënime të rënda jashtë kufive të Surinemit. Ai u dënua në mungesë në Holland në vitin 1999 me 11 vjet burg për kontraband kokaine. Djali i tij Dino u dënua në vitin 2013 në New York me 16 vjet e 3 muaj burg. Djali tjetër vrau veten përpara se ta arrestonin. Pas vitit 2020, kur ai u largua nga presidenca, situata ka filluar të përmirësohet për shkak edhe të ndërhyrjes amerikane. Gjithsesi, rrugët e drogës mbeten në fuqi, në këmbim të rryshfeteve duke përdorur lidhjet e tyre brenda qeverisë së Surinem. Kjo rrugë e kokainës përdoret më së shumti nga ushtria çlirimtare kombëtare kolumbiane. Mesatarisht përpara 2020-s në Surinem numëroshin 80 deri në 100 vrasje në vit, ndërsa aktualisht ka mesatarisht 30 vrasje në vit. Numri i të vrarëve në Kolumbi nuk është ndër më të lartit në botë. Por qisësi, qytetet e Kolumbisë vazhdojnë të mbeten një problem i madh. Bogota, Kolumbi. Në janar të këtij viti, Kolumbia kapi narko në ndecën e parë të vitit 2024. Aty vazhdon të prodhohet sasi rekord kokaine me destinacion në Europën dhe Shtetet e Bashkuara. Në ndecja u kap në brigjet e pajësorit të Kolumbisë. Në ndecja e vogël prej 49 metrash, mbante pothuajse 1765 kg kokainë në pako të vogla në madhësinë e një tule. Pakot ishin të stampuara me imazhet akrepave dhe flamueve meksikan. Në realitet, ky ishte një konfiskim i vogël. Këto në ndece lëvizin zakonisht me 7 deri në 10 ton kokainë. Ky është një ndër lajmet më të mira të këtij viti në Kolumbi, për cilën u krijua dhe për herë të parë fjala Narcos. Ata lëvizin çdo gjë në tregun global të drogës
dhe janë shqetësimi më i madh në botë. Aktualisht pas rënies së Escobarit, karteli Kalit edhe ai i Bregut të Veriut mbeten kryesorët. Tregtia e paligjshme e drogës në Kolumbi daton që nga vitet 1970 dhe gjithmonë e më shumë ka patur progres. Sot Kolumbia është në majat e shitjes së drogës. Përpjekjet e qeverisë kolumbiane për të reduktuar ndikimin e organizatave kriminale të lidhura me drogën janë një nga origjinat e konfliktit kolumbian, një luftë e vazhdueshme me intensitet të ulët midis grupeve rivale narko-paramilitare, guerrillasve dhe karteleve të drogës që luftojnë njëri tjetrin për të rritur ndikimin e tyre. Shpeshherë ka patur qeveri që janë përpjekur të sulmojnë ato, por efikasiteti ka qenë i ulët. Me ndihmën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, shpeshherë Kolumbia ka organizuar aksione ndër më të mëdha në botë. Zyra e Kombeve të Bashkuara për Drogën dhe Krimin deklaron se në Kolumbi ka 63.330 laborator të procesimit dhe kultivimit të gjethes së kokainës. Vlera e tregtisë së kokainës vlerësohet me 10 miliard dollar në vit dhe zë 43% të prodhimit global. Kur në vitin 2020 sipërfaqja e kultivimit të kokainës në Kolumbi ul me 7.1%, ajo u kompensua më njëherë nga rritjet në Peru 13% dhe Bolivi 15.3%, nga ku Kolumbia merr pjesën më të madhe të lëndëve të para të kokainës. Me gjithë uljen e tokës kultivuese, Kolumbia ende mban pjesën më të madhe të kultivimit të shkurrës, duke zënë afërsisht 61% të kultivimit global. Çudia më e madhe vazhdon të mbetet fakti se edhe kur ulet sipërfaqja e bimës që prodhon kokainën në Kolumbi, prodhimi rritet. Kolumbianët kanë si qëllim gjithmonë të gjejnë një shtet me probleme politike dhe të korruptuar për ta bërë atë bazë transporti në Europë dhe SHBA. Ndërsa për SHBA-n ka gjetur prej kohësh Meksikën, por në Europë ajo ka shëtitur në më shumë se 10 shtete në Azi, Afrikë dhe Amerikë Qendrore për dërgesat e saj në BE. Grupet e drogës aty janë të vetmit që kanë ndëse për transportin e kokainës, por ato janë kryesisht forca ushtarake rebele të pranishme në Kolumbi, e ushtria çlirimtare kombëtare, klani Gjirit si dhe FARC, forcat e armatosura revolucionare të Kolumbis, që janë grupe disidente të kraut ekstremist të majt dhe grupe para ushtarake të kraut të djathë, por të treja janë të përfshirë në trafikun transnacional të drogës për të financuar aktivitetet e tyre më të gjëra. Shqiptarët e kanë një lidhje me Kolumbinë. E shpeshherë mund të gjesh raporte të cilat lidhin ndonjë individ shqiptar pikërisht me grupet e narkosit në Kolumbi. Përgjithsesi këto mbeten të vogla. Marrëveshja e paqes e vitit 2016 midis forcave të armatosura revolucionare të Kolumbisë dhe qeverisë i dhan fund një konflikti prej 5 dekadash dhe e solli një rënje fillestare të dhunës. Por dhuna mori forma të reja dhe abuzimet nga grupet armatosura u shtuan më shumë në zona të thella, duke arritur nivele të ngjashme me ato që ekzistonin më njëherë përpara procesit të paqes. Grupe të shumta të armatosura veprojnë tashmë në një Kolumbi të ushqyer nga ekonomi e palishme, duke përfshirë kryesisht trafikun e drogës dhe minierat ilegale. Përveç guerrilëve të ushtrisë shërimtare kombëtare, një grup i formuar që në vitin 1960, mbi 30 grupe disidente që dolën nga çmobilizimi i FARC në 2017 dhe forcave vetëmbrojtëse gajtaniste të Kolumbisë, të cilat dolën nga çmobilizimi i grupeve paraushtarake në mesin e viteve 2000 dhe 2001, gjithashtu si klani i Gjirit. Shumë prej këtyre grupeve kanë lidhje të rrjedhshme dhe komplekse me njëri tjetrin dhe disa janë palë të konflikteve të armatosura jo ndërkombëtare. Grupet e armatosura vazhdojnë të kryejnë abuzime serioze kundër civilve. Raportohet për rekrutimin dhe rrëmbimet e fëmijëve, të cilët u rritën gjatë vitit 2023. Forcat e sigurisë dhe autoritetet gjyqësore kanë ndështuar në mbrojtjen efektive të popullatës, sigurimin e aksesit të viktimave në drejtësi dhe ndjekjen penale dhe shpërbërjen e grupeve kriminale. Nga janari këtij viti deri në qershor, Zyra e Kombeve të Bashkuara të Komisionerit të Lartë për të Drejtat e Njeriut raportoi më shumë se 52 masakra të përcaktuara, si vrasje me dashje të tre ose më shumë civilve në një incident të vetëm. Vrasjet e Kolumbisë kanë një rënje të vogël në vitin 2023, në përputhje me një tendencë 10 vjeçare, por ende shënuan 13.515 vrasje me dashje, 27 për 100.000 persona. Kjo normë është afërsisht 5 herë më e lartë se norma e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për vitin 2023, 5.5 për 100.000 persona.
Kolumbianët, gjatë viteve 2019 dhe 2020, protestuan në rrugë për një polici më të mirë, por gjatë protestave dyvjeçare, 25 protestues u vranë. Lidhjet e Shqipërisë me furnizimin me kokainën lidhen më së shumti me Ekuadorin, Perun dhe Bolivin, por në ato pak raste që janë evidentuar, lidhjet e shqiptarëve me kolumbianët, ato kanë qenë për masa të mëdha. Në tregun kolumbian nuk mund të blesh sasi të vogla, dhe kjo i bën ato të jenë disi të tërhequr nga kjo histori. Gjithsesi, ato pak raporte që ekzistojnë midis trafikantëve shqiptarë dhe lidhjeve të tyre në Kolumbi janë serioze dhe nuk dështojnë. E gjithë torta e kokainës në botë për vitin 2023 ishte afërsisht 60 miliard dollar. Tregu më i madh është Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa BE nuk mbetet prapa. Po sa është përfitimi shqiptarëve në këtë mes? Gazetarët në botë janë ata që përcaktojnë terma dhe janë pikërisht ata që vendosën termin narkoshtet. E pas Meksikës dhe Kolumbis, ata konsideruan se në vënd të tret vinte Surinemi, një shtet i vogël në Amerikën qëndrore. Çfarë është narkoshteti? Një shtet, qeveria, gjyqësori dhe ushtria të cilit janë infiltruar në mënyrë efektive nga kartelet e drogës, ose ku tregtia e palishme e drogës drejtohet fshehurazi nga elementë të qeverisë. Mund t'i referohet gjithashtu një rajoni nën kontrollin e krimit të organizuar për qëllimet prodhimit ose trafikimit të drogës ku mungon autoriteti legjitim politik. Narkoshtet është më shumë një frazë gazetareske sesa një entitet sipas ligjit ndërkombëtar. Është përdorur për të përshkruar fillimisht Kolumbinë dhe më pas të gjitha shtetet e tjera. Aktualisht dhe qeverit në botë konsiderojnë narkoshtet vetëm 4, ato që ishin edhe pjesë e këtij emisioni, por mediat etiketojnë më shumë. Belize është përshkruar si një narkoshtet në mediat meksikane për shkak të lidhjeve të ngushta midis autoriteteve të Belizes dhe karteleve meksikane të drogës. Vendi ishte një bazë operacionesh për El Chapo-n. Johnny Briceño, i zgjedhur kryeministri i Belizes në vitin 2020, është djali i Don Joe Briceño, i cili në vitin 1985 u dënua për trafik marijuane dhe kokainë në Shtetet e Bashkuara. Dy anëtarë të tjerë të familjes Briceño paditën gjithashtu, dhe prokurorët që e përshkruan klanin si operues në një biznes familjar të marijuanës. Bolivi. Tregtarët e drogës në Bolivi fituan rëndësinë e saj në vitet 1980, kur kërkesa për kokainë po lulëzonte në gjithë Amerikën Latine. Kultura dhe aktiviteti ekonomik dhe fitimprur si Bolivis në vitin 1980 ishte koka, gjethet e së cilës u përpunua në mënyrë klandestine në kokainë. Vendi ishte kultivuesi i dytë më i madh i kokainës në botë, duke furnizuar afërsisht 15% të tregut kokainës në SBA në fund të viteve 1980. Brazil, që nga viti 1990 fenomeni dhunës urbane është intensifikuar. Aktualisht ka më shumë se 50 fraksione kriminale në Brazil. Që nga viti 1990, Brazili ka parë një rritje të konsiderueshme të dhunës urbane, shpesh e lidhur me trafikun e drogës dhe krimin organizuar. Prania e mbi 50 fraksioneve kriminale tregon një rritje të rrënjosur thjellë të aktiviteteve të palishme. Familja e ish-presidentit Jair Bolsonaro ka qenë e lidhur me të ashtu quajtur milicias, e përbërë nga oficer policie dhe zyrtar të tjerë qeveritar të angazhuar në trafikun e narkotikëve. Ish-presidenti Fernando Collor de Mello është hetuar për marrëdhënie mafioze. Honduras, i etiketuar si një narkoshtet për shkak të përfshirjes në trafikun e drogës së presidentit Juan Orlando Hernandez dhe vllajit të tij Tony Hernandez, i cili ishte një kongresmen. Tony Hernandez u kap në 2018 në Shtetet e Bashkuara dhe akuzua për konspiracion të trafikut të kokainës në SBA në vitin 2019. Gjithashtu, Fabio Lobo, djali i presidentit Porfirio Lobo, u arrestua nga agjentët e DEA-s në Haiti në vitin 2015. Të gjithë janë anëtarë të Partisë Kombëtare të Hondurasit. Irani, që nga viti 2017 një rritje e papritur e prodhimit dhe kontrabandës së metakristalit nga Irani, ka kontribuar në një epidemi droge në Irakun dhe Turqinë fqinje. Libani, tregtimi i palishëm i drogës u përhap në Liban që nga vitet 1960. Në prill 2015, Këshilli Evropian deklaroi si Libani është bërë një vend tranzit për trafikun e drogës. Shqipëria. Akuzat se Shqipëria është një narkoshtet burojnë nga statistika të keqpërdorura prej vitesh dhe gjysmë të vërteta. Realiteti flet krejt ndryshe. Të paktën që prej datës 25 nëntor 2019, sistemi juridik i Shqipërisë ka dyfishuar përpjekjet e tij
në luftën kundër tregtisë dhe prodhimit të gjitha llojeve të drogave të palishme. Përsa i përket krimit të organizuar dhe trafikut të drogës, qofte edhe për numrin e të vrarëve, Shqipëria mbetet në mesin e një renditje të shteteve në globë. Por nga ana tjetër, Shqiptarët dhe Shqipëria absolutisht mbeten një më të përfolurit e të gjithë medjave të mëdha të shteteve të bashkimit Europian. Viti 2023 ishte një vit historik për Shqipërinë përsa i përket vrasjeve. Më e ulta në 30 vitet e fundit, vetëm 35. Në të gjitha raportet ndërkombëtare, Shqipëria vazhdon të jetë duke ulur ndjeshëm nivelin e kriminalitetit. Vitin e shkuar u goditën më shumë se 30 grupe të kultivimit kanabis sativës, që ishte një rekord më vete përsa i përket lidhjeve të krimit dhe jo fermerëve të kanabisit. Në këtë performancë, të gjitha raportet për Shqipërinë flasin për një klim gjyqësori, e cila po ndihmon jashtëzakonisht në luftën kundër krimit. Në veçanti SPAC dhe më pas GKKO, të cilat janë një investim i plot amerikan, konsiderohen si goditjet më të mëdha ndaj krimit organizuar, që pas vitit 2019, që kur janë ngritur institucionet e reja të gjyqësorit dhe hetimit në vend, agjencitë huaja kanë një besim të plot te këto, përsa i përket dhe operacioneve të përbashkëta. Askush nga qeveritë e vendeve të BE-s nuk e kritikon sot më sistemin e gjyqësorit dhe të akuzës që pas krijimit të SPAC dhe GKKO-s. Përveç goditjeve të këtyre strukturave, duke 4 dhe 5 fishuar numrat krahasuar me çdo vit para ardhës, tregojnë një tablo të goditjes së krimit organizuar dhe pastrimit të parave. Ju shpjeguam se çfarë ndodh në fakt në Meksik, vendi më i frikshëm në botë, e më pas në Kolumbi. Historitë e dy shteteve të tjera si Surinemi dhe Guinea-Bissau, për të cilat media botërore mendon që janë të katër shtetet tipikisht narkos në të gjithë botën. E shtetet të tjera si pas tyre nuk ka. Absolutisht, ka një tentativë për të kthyer Hollandën dhe Belgjikën. Por kjo ende nuk është e përcaktuar, sepse qeveritë të dyja vendeve kanë marrë masa në 5 vitet e fundit për të ndalur çdo gjë. E me historitë e tyre, kudo ka të lidhur edhe histori shqiptarësh. Gjithsesi, çdo kush ka të drejtë të bëj analizën e vetë dhe ta shohë me optikën e tij. Natën e mirë dhe paçi fat.